Edhe këtu fillon karriera. Dhe këtu fillon karriera ime me ekipin e Partizanit të Madh. Ne jemi duke parë një foto. Kjo duhet të jetë kjo është ndeshja me Torinën. Ndeshja me Torinën. Ju dhe keni shënuar në Torino. Un kam shënuar në Torino, plusha që i ka shënuar në Tiranë. Këtu është ndeshja në stadium Qemal Safa. Ishte një ndeshje që kishim ja 3 muaj, 4 muaj që stërviteshim, ëndronim, stërviteshim, ëndronim, përgatiteshim më së miri për të përballuar këtë një ndeshje. Ka pasë një episod bukur kjo se në Tiranë me Torino Partizani fiton 1-0. Atje u mbet 3-1. Po ndërkohë ishte ajo e golit në fushë kundërshtare që ishte 2. Po pikërisht. Dhe nuk u gatrua vetëm. Shikoj. Në atë ndeshje nuk jemi ngatruar vetëm ne. E kam qartë kë. U ngatru dhe opinioni, publiku që kishte ardhur në stadium. Po ata kujtë. Edhe zyrtarët ngelën një prim farkohe. Edhe ne ngelëm kështu dhe s'po fikeshin as ditë. Si s'po dilin nga fusha ndërkohë. Përballë ishin tifozët e Juventus që ishin kundër Torinos. Edhe ata me Juve. Ata protestonin dhe jepshin ovacione. Në fund pastaj gjetën një mënyrë, fikëm dritat që ne dilshim jashtë. Kalojmë ke një tjetër foto Partizani i Madh për të përmendur disa emra. Do përmendim disa emra sot. Tu jemi në përgatitje. Se shoh Panajot Panon, është, domethënë, është aty poshtë, mos je në krah. Me Panajotin jam unë aty për krah. Duke qeshur në krah. Po. Gjithë ai të Derivaso, foto Andoni, po. Që publiku shqiptar nuk arriti ta shijojë dot, se do bëhej një futbollist shumë i madh. Lish Llaku, Tonin Njozja, Gim Sejiti, me gjitha gjiu, Gim se jeti, Tom Orsheu, atë s'po e daloj Bert Jashari djeta i, po Bert Jashari, Gim Dizdari, Fatbar Dialisi, Zan Ragami, Jorgji Shule, Besim Fagu, shefi klubit, Gjep Spaiu, trajneri, Todri Vaso, Spiro Gjika, kështë e